Agjencia për Ushqim dhe Veterinari apelon që qytetarët nga rajonet e vërshuara vazhdimisht ndjekin informacionet për furnizim me ujë dhe sigurinë e ujit të pishëm përmes televizioneve lokale dhe nacionale, radiove dhe portaleve të internetit. Për të pirë për përgatitjen e ushqimit dhe për mirëmbajtjen e higjienës personale të shfrytëzohet vetëm ujë i paketuar apo ujë i pishëm prej cisternave të cilën e dorëzojnë ndërmarrjet publike për furnizim me ujë. Nëse ekzistojnë rezerva të ujit, ai të mos përdoret derisa të zihet të paktën 15 minuta, ose uji të klorinohet në mënyrë përkatëse ose nga persona profesionist. Nëse furnizimi me ujë bëhet nga objekti individuale të ujësiesve, ku është i dukshëm turbullimi i ujit, ai të mos shfrytëzohet për të pirë dhe për të përgatitur, deri në sanimin e gjendjes dhe në marrjen e vërtetimit laboratorik se uji është i sigurt. Nëse furnizimi me ujë bëhet nga objekti individuale të ujësiesit, ku nuk ka ndryshime të dukshme të ujit, rekomandohet të bëhet dezinfektimi i tij parandalues. Regullisht të mirëmbajtë higjiena e duarve me sapun apo mjet dezinfektues, veçanërisht pas kontaktit me ujë nga vërshimet apo me gjësëndë të cilët janë vërshuar, veçanërisht pas pastrimit dhe para përgatitjes së ushqimit. Të mbrohet ushqimi i gatshëm të mos vijë në kontakt me ujë nga përmbytjet apo me ujërat e zeza. I gjithë ushqimi i cili ka qenë në kontakt me ujë nga vërshimet, në frigoriferët e vërshuar apo në bodrume të mos shfrytëzohet për ushqim. Gjithësisht rekomandohet ushqimi të hidhet. Ushqimi të përgatitet me ujë të sigurt dhe në mënyrë të obligueshme të përpunohet në temperaturë më të lartë se 70 gradë Celsius. Ushqimi i përgatitur të mos ruhet më gjatë se 2 orë në temperaturë të dhomës. Gjegjësisht, duhet të ruhet në temperaturë më të ulët se 10 gradë Celsius. Të shmanget kontakti ushqimit të papërpunuar dhe ushqimit të përpunuar termik. Rekomandohet që fëmijët e vegjël të ushqehen me ushqim të përgatitur industrial.